se djetë ditës, kam informu familjarët e viktimës se në bazë të gjetërëve antropologike mjekolizore, ku bëm pjesë për caktimi e profilit biologik, krahasimit të gjetjeve odontologike me dhënat nga raporti stomatologik para vdekjes, si dhe prova tjera dhe rrethonat të çështjes, është vërtetu identiteti i viktimës. Prandaj, pas hetimit, sigurimit të gjitha provave dhe dëshmive, kam arritur të vërtetoj dyshimin mirë të bazuar dhe kam ngrit akt akuz kundër dy personat, jetën dhe në gjatë Vesaliu, në drejtim të veprës penale, vrasja rënd, se vrasja ka ndodhur për shkak të përfitimit material, gjithsesi shuma 30.000 euro. Të cilat akuzuret kanë besu se tani ndjeri Petri Xhepi i posedon